بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. فندريم هذا الأفدريم تونة تكون الله عز وجل باشا ذبكي متي شوفر من محمد صلى الله عليه وسلم بفاميل نتين بشوك ذات جزادة شن ديك نروب نتورة ديرين ديت نفون تكساي بوتا. Pas falënderimit Allahut Azza wa Jalla, normalisht shëzërasin që të falënderoj dhe vllazni që na kanë ftuar në këtë gjërat, edhe juve që keni ardhur në këtë numër. Lutem Allahun Azza wa Jalla që gjithë mundin që e keni shpenzuar që të vini deri këtu, edhe kohën që e keni rezervuar për ta shpenzuar për të ndëgjuar fjalët e Allahut Azza wa Jalla, për gjitha këto Zoti madh i shpërbleft. E tema që Ta vëllezërit kam propozuar që të flasim rreth saj është një temë që nuk është prej temave që s'është fol rreth saj. Domethënë është një temë e cila është folur për të. Mirë po, kjo temë që këta vëllezërit kanë caktuar të flasim rreth saj dhe keni pa në shpalljet poshtë kudo që këta i kanë shpërndarë se çka është tema, është një temë që sa më tepër flitet për te, aq më tepër shtohet nevoja për të folur për te. Do nuk është një temë që harxhohet, nga se ka të bëjë me një burim të pashtershëm, i cili shejku i Merad i ka ushqy pasues të ti me dashurinë ndaj ti, edhe do të vazhdon ti ushqen vazhdimisht deri në ditën kur do të takojnë atë edhe Allahun Azza wa Jalla. Andaj dashuria ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, temë që thash, s'është diçka që se keni ndëgjuar ose s'është ligjëruar më herët, mirë po do të mundohem që të flas mbrana asaj që lejon koha edhe normalisht mbrana mundësive që na jepen me fol lidhje me këtë temë. E lutem Allahun xhalla wala të na jap sukses edhe sinqeritet edhe pranim tek ai. Tema është për dy fjalëve, dashuria edhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Para se dalim tek pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, duhet të flasim për dashurinë, që të kuptojmë se me çfarë termi edhe me çfarë nocioni kemi të bëjmë. Dietarët islam janë munduar që ta definojnë dashurinë. Në përgjithësi, çfarë do të qoftë ajo? Në veçanti ta definojnë dashurinë ndaj Allahut Azza wa Jalla edhe dashurinë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Mirë po, në fund, ata që i kanë përmbledh fjalët e dietarëve, edhe që janë mundu me dhoni kuptim, janë dërzu. Sikurse është, Ibn Hajir rahimullah, Ibn Qayyim rahimullah, dietarë të mëdhaj, janë mundu që ti mbledhin këto definime, edhe në fund kanë thonë, sikurse thot Ibn Qayyim rahimullah, dashuria është një term i cili sado që tentojmë ta komentojmë do ta komplikojmë. Andaj ta lëmë në thjeshtinë e saj që e ka. Gaz dashuria nuk është nocion që definohet, mirëpo është ndjenjë që përjetohet. E atë çka kena ardhur son të këtu me fol pra? Masi nuk po definoj ka dashuria, masi nuk çin ka mundshme me tregu dikujt se qysh është me dash dikon. Gaz ajo përjetohet, ndihet. Thot Ibn Qayyim rahimullah, ajo që ka mundësi të thuhet është folet për shkaqet e saj. Apo çka e nxit këtë dashuri? Ajo që ka mundësi të fol të vlit është të flasim për obligueshmërinë ose ndalesën ose vendimin e shariatit për këtë dashuri. Ajo që ka mundësi të flasim është të flasim për simptomat e kësaj dashurisë. Kur dikush thotë se e duket, çysh duket ky njeri? Çta kanë mundësi na më fol? I po të flasë për dashurinë ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kjo thash përjetohet, e ja, nuk do të ketë mundësi, që nuk kam pas mundësi dietar të mëdhaj të ofrojnë këtë nocion para muslimanëve, do të ketë mundësi askush pas tyre që ta bëjë një gjë të tillë. Andaj nuk do të mirëm shumë me nocionin dashuri, mirë po deja që të them se ajo përjetohet. Ajo që do të flasim në sonte është vetëm diçka e tëra, është e tëra ajo që spaku na ndihmon neve që ta përjetojmë këtë dashuri ashtu sikur se duhet. Kjo nga një ran. E dyta,
dashuria ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është një dashuri e cila ata që e kanë dashur nuk e kanë shprehur në një mënyrë. E kanë shprehur në mënyra të ndryshme. Edhe çdo mënyrë e tyre që e kanë shprehur këtë dashuri ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është interesante dhe çuditshme për neva. Ata e kanë dashur shumë. Mirë po, metoda që i kanë përdorë janë ndryshme. Për këtë arsye, e tërë kjo na bëneve që të kuptojmë se dashuria ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është një dashuri e thellë, e gjerë edhe e pakufi. S'ka mundësi askush të thotë se kjo unë sa e du pejgamberin sallallahu alaihi wasallam kaq meriton e njeriu. Ka se sa meriton të duhet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk ka mundësi të ta dun askush. Mirë po, na lusim Allahun xhallahu ala që të na mëson ta dojmë na pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Ajo që kanë betet mungu mes asaj ku kemi arrit në fund, edhe fundit të hakut e ti, Zotje plecoft. Kjo është si hyrje, që të kuptojmë nëse për çka po flasim, çka kemi të bëjmë në asonte me te. Dashuria dhe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam buran nga dashuria jonë për Allahun subhanahu wa ta'ala. Aje që e donë Allahun azogjel, do mëzdo do të donë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Nëse Allahu xhalla wala është ai që e ka zgjedh, është ai që e ka dërguar, edhe e ka lidh ngusht vazhdimisht përmendjen e tij me përmendjen e këtij pejgamberi. Saqë edhe në shumë vende, bile edhe në çelësin e Islamit, në fjalën la ilaha illa Allah, Allahu xhalla wala ka bëjë mësi të vjen Muhammedur Rasulullah. Do e ka ngrit Allahu azhajal amnin e tij tek amni Allahu subhanahu wa ta'ala, për me dëshmu se sa e dënë Allahu Gjellë ola këtë pejgamber. Andaj kush e dënë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, aje ka dasht Allahun Azza wa Jalla edhe kundërta. Kush e dënë Allahun Azza wa Jalla, e ka dasht edhe pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Dashuria e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam nënkupton edhe dyta, përveç asaj që nënkupton dashurinë ndaj Allahu Gjellë ola, nënkupton gjithashtu edhe dashurinë ndaj asaj që ka ardhur me te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dashuron nënkupton pasimin e tij edhe urrejtjen e deformimeve të mësimeve të tij. Doon dashurinë e pejgamberit sa më kupton? Dashurinë ndaj Allahut Azza Xhel. E para, e dyta, dashurinë ndaj mësimeve të tij edhe pasimin e mësimeve të tij, e Allahut nën kupton urrejtjen e deformimit të mësimeve të tij, ashtu sikurse e dën drejtsinë e mësimeve të tij. Kjo është që mund të thuhet rreth kuptimit të dashurisë së pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Njerëzit në këtë dashuri janë disa lloje. Muslimant, edhe jo musliman. Nga se gjithë njerëzimi ka për obligim me dashur Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Disa pretenduan edhe thirrën se e dojnë pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, mirë po dashuria e tyre i të i kaloj kufit legjitim. Andaj nga pretendimi se e dojnë pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, filluan që ta adhurojnë pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Ta thirrin në raste të ndryshme të nevojave që nuk thirret askush pas Allahut azza wa jalla. Filluan që ta shëndrojnë varrin e tij në adhurim. Edhe çdo kush që jepet rasti me shku me vizitu xhaminë e tij, Medinën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, do të shohë se çka bojnë ata që nuk dinë me dashkë këtë pejgamber. Për ai ka hjek në Mekë, është persekutu, është ndjek për Mekës, pëse ju ka thonë zban me adhuru gurin, po du të me adhuru Allahun xhallahu ala. E vinë pastaj ma vonë ata që thonë se e dojnë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, edhe leqin që nuk e adhurin gurin, po ata shkojnë edhe ma largë e adhurin ato që i kanë ndjek ata që i kanë adhuru gurin, Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Pastaj dashuria cila është jashtë korizave të tij, nuk përputhet me dashurinë atyre që e kanë dashur pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, duke shpikur metoda të ndryshme të dashurisë ndaj tij, festimeve për ditëlindjen e tij, ngritjen e tij deri në shkollën, që ai vet është denoncuar dhe është distancuar nga kjo shkollë. Saqë njëri nga ata që kanë devjuar në dashurinë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam thot, kër e përshum, është ndoshta prej aty më të njohurve
mranda umetit islam normalisht që kanë shkruajtur poezi lavdruse për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Mirë po, sikurse sot është Mevludi i shkruajtur, Mevludi, domthon, është një përmbledhje, një poezi që ka përmbledhur në vetën e saj çka lavdrim për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Është çka Mevludi. E sy shqiptar të parë që i kanë shkruar Mevludin apo? Jo, ka përpara ty një çka ja kanë parapri këtyne me shukët lloj të lavdrimit të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. I po që i kanë tepru. Edhe thot kuj njërin këtë shkrim të ti, si kurse ka teprimet të tila edhe në poezinë shumë edhe të na, edhe në gjurë shqipe, të shkruar për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Sa që thuhet në Mevludin shqip që është, se Zoti krejt që ka kriju për hatër të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kjo nuk është e vërtet. Edhe përëndimi i një dashuria e tillë, armiku i parë i këtij perëndimi do të jetë vetë ai që lëvdohet, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Ai tjetri që ka thonë se dituria jote përfshin le ato që kanë tokë, po përfshin ato që ka lehu i mahfuz. Ti e din krejtë çka ka shkruar Zoti atë. Çka ka ndodhur, çka po ndodh dhe çka do ndodh ditën e gjykimit atë. A është ky Muhamedi sallallahu alaihi wasallam? Jo. Andaj këto njerëz kjo është devijim padyshim. Edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam duke vdek, në momentin e vdekjes, ju dini se njeriu në momentin e vdekjes nuk i bën mend gjithçka me fol. Po zgjidh diçka që ka tepër të rëndësishme me fol, apo s'flet hiç, sepse lodh nga smunja. E pejgamberi ka pas agonitë e vdekjes së tij duke vdek, sidoqoftë duke vdek ka thonë la'natullahi alel yahudi wan nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. Allahu i mallkoft të çifutët edhe të krishterët të cilët i shëndruan në varezët e pejgamberve në faltore që faleshin aty aftë. Qërtu ka vdek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam aftë. Andaj, ku është umeti ti në prendimit ti që e dojnë e ato që ka ata bujnë sot aftë. Shka në për ceremonitë ndryshme që ndodhen, qoftaj që e quajnë i shingjergjit, që ka bën umeti i Muhamedit, ditën e shingjergjit aftë. Këto anomali, subhala, nuk e di që si ka mësi më ndodhë aftë. Umeti i Muhamedit e feston shën gjergjin. E që si të sene bojnë vakia në mes aty që për të ndojnë se dojnë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. A i ka vdek duke thonë se ose shkon ditët e tjera se si feston edhe shes se si madhrohen varezat e të vdekurit e si lutën ata që nuk kanë dorë kur që pasë Allah të azogjen e kështu më rad edhe në të fundë të se kejtë të bëjmë nëse e dojnë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. A i ka vdek sërëllasëm duke i malku këta që i bojnë kështu aftë. Pas e ka thonë, la te gjalu kabri ida, mos e bani varrin tim vend vizitës caktume, do mos u nisni nga shtëpia juve specifik me vizitu varrin tem. Specifik nisni nga shtëpia vetë me vizitu kanë gjamin e pejgamberit sërëllasëm, e kur të në gjami, pas taj vizitën varrin aftë. I për jo me shku me njët të vizitës e varrit aftë. Kështu ka vdekaj duke thonë këtë fjalë, dhe sot umeti ti e shumë se ka deviju, edhe vazhdimisht pretendojnë, nuk ndalen asnjëherë, duke thënë se na e dojmë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Padrim se një prindim i tillë është i papranueshëm. Nga vet Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, gasa ai ka vdekur duke i mallkuar të tillët, edhe do të denoncohet prej tyre ditën e gjykimit kur ata presin takimin me të, ai do të refuzon të takohet me të atë tishe, edhe do të refuzon që edhe me ta të jetë bashku aty ku është ai. Manifestime të deformimeve, edhe të qërgullimeve, edhe të devijimeve në dashurinë ndaj pejgamberit sallallahu alajhi wasallam ka të shumë të aftë. E po, sa mos të me tregu se edhe kësi loj ka aftë. Loj dytë, i atyne që kanë mundësi të renditen në grupën e atyne që kanë lidhë me dashurinë ndaj pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, është ai grupi cili do thot nuk çon tek ai kur farpeshë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Don as mësimet e tij e as ai e as ai çka ka thon ai e as nëse ofendohet ai aty zemra nuk i lëviz as pak aftë. Ose për buzën shkel mësimet e tij e kështu me radh përsëri ai nuk gjen fuqi në zemrën e tij që spaku të ignoron me zemër këtë që po ndodh e mos flasin me
me diçka më tepër se kjo. Ky grup është që nuk merren me fol për ta më shumë se çka që tham aftë. Edhe grupi i tretë, ata mesatarët, të cilët e kanë dashur pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. E kanë dashur aq tepër saqë kanë sakrifikuar krejt çka kanë pas për të. Mirë për mbrenë kufive që Allahu a ka lejuar, nga se ata e kanë dashur pejgamberin sallallahu alaihi wasallam për mes Allahu xhallahu ala. Andaj e kanë ditë se ajo dashuri aq sa është e madhe duhet të kufizohet ka prej atij që ai e ka dërguar, Allahu azhajal. Edhe e kanë kuptuar se është njeri, edhe është i dërguar i Allahu xhallahu ala. E në njerin e kësaj pastaj e kanë zgjat dashurinë thashë që është e pakufishme edhe pamundshme të përthekohet jo në ligjrat, po në 10 ose 100 ligjrat të flasim se sa e kanë dashur ky grup edhe si e kanë dashur pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Andaj për hir të dashurisë ndaj tij kanë sakrifikuar fillimisht edhe një sahabët, sikur do të thënë në vijim, si e kanë dashur sahabët pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, kanë sakrifikuar edhe pasurinë që kanë pas, edhe jetën që kanë pas, edhe rahatin që kanë pas, edhe krejt që kanë pas e kanë dhënë për të, edhe i është dukë si janë duke bo pak. Këta kanë qenë ata që kanë dashur sinqerisht. Mos flasim për sahabët, shikoni tabiinët ose pasuesit e tabiinëve, musliman gjenerat pas gjenerate, çka kanë bërë ata për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Çka kanë bërë ata për me mbledh hadithin e tij, çka kanë bërë ata për me e tubu fjalën e tij. Saqë një ditë i kanë thonë Abdullah ibn Mubarakut, keni dëgjuar për Abdullah ibn Mubarakut? I kanë thonë tërë këto hadithe të shpifura që i kanë shpif për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, qysh keni më gjetë hallin i ulemaja? Se shumë kanë rrit për ta. Ka thonë, ka thonë. Është përgjit Abdullah ibn Mubarakut me një fjalë. Ka thonë ta ishu lahal jahabida. Rnojnë për këtë punë njerëz të mëdhaj. Don ka njerëz që veç këtë jetën që të punë kanë. Tjetër para tjetër çka nuk bën ata. Rnojnë jetë aty në është që të pastrojnë fjalën e saktë që ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam edhe ato që është e pasaktë ato. Kjo është jeta e tij ato. Se kanë ato hobi, sikurse ne kemi hobi. Por shumë kur të mdel vakt, unë e kam këtë punë edhe kam atë punë, edhe kam pak me dal me shok, po do të më flaj pak, edhe një zerat më bëti kujt, e nëse mdel vakt në fund e lezoj pak një hadith pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Jo ata si un kështu. Ata kanë jetuar për këtë punë. Te ishu la al jihad, ata jetojnë për këtë punë. Ata të diçka s'din. Don sabah edhe akshami i ty në është jeta e ty në komplet është se si përhapet sakt fjala e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe Allahu ja ka hap sukses na thon. Ne jemi ummeti i vetëm që me ndihmën e Allahut xhella wala kemi arrit që përmes këtyre ulemave të mëdhej të mbrohet edhe truhet aq saktësisht, aq preciz fjala e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, saqë e ndëgjon këtë fjalë pothuajse për ndëgjon Muhamedit sallallahu alaihi wasallam ka thosë bën kështu o pasuese im aftë. Se ka këtë asnjë ummet nuk e ka. Ata si kanë rujtë librat e Zotit tyne, e lemë fjalët e pejgamberit apo. Mirë, po për me qenë kjo kështu që po them unë, është dash dikush me jetu për këtë punë aftë. Dikush është dash me jetu për këtë punë aftë. E veç këtë aspekt nëse e marrëm, mos thosim aspekte tjera. Nëse veç këtë aspekt e marrëm, aspektin e përhapjes të hadithit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam aftë. Ai që veç pak e një këtë skinës, veç pak e një këtë skinës, hadithin të vënë, e kupton se qka dhe me thonë, me do hadithin e vërtet nga e që është i përvërtet. Sa është e vështirë kjo punë aftë. E lejma ta kanë bu me mija aftë. Imam Bukhari, o Rahimullah, thot, i kom dit për mi se 300.000 hadith aftë. I ka dit. Mi për libën e ti Sahih al-Bukhari i ka pru sa, veç 5.000 aftë. Para përsërit apo. A? Veç i kashëm. Edhe thot Bukhariu Rahimullah, gjdo a ditë kër e kumë shrujt, ju mla, ku marë gusëll komplet, pasaj e kumë qitë. Tjetërin, ju mla, e kumë shrujt. Donë, 5.000 herë ka marë gusëll Bukhariu, veç për hadithë, më sosin për punë tjera. Apo. Qëta e ka ndash pejgamberin sallallahu alajhi wasallam? Këta, qëta e në shembullion se si duhet pejgamberin sallallahu alajhi wasallam? Ose, Sufjan e Theuri Rahimullah, këtu e në rasin është ekstreme. Na duket neve po, çka shumë ai që jeton me këtë punë, edhe këtë është ndjenjë me bota. Ndërsa në kushtet tona,
në rrethana tonë është pak e pakuptueshme transmetimi I disa rasteve që ata I kanë bo. Mirë po, historia I ka shënu, janë të vërteta, që ka ndodhë, andaj ne duhet mi përcjellë, pa vazhdimisht se a përputhen me kohën tonë, apo me mentalitetin tonë, kjo të problem është apo. Tha Sufjan e Theu Rahimullah, kam haru se sa herë më ka ndodhë, me urinu gjak në rrugë, për me shkru një hadith pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Nga lodhja, e tepër të apo. Ose me lezu tregimin e Shubej ibn al-Hajjajit. Na këta emna as nuk I dim vallahi shkretet apo. Këta që ta kanë pru hadithin ty, këta muslimanë as jau din emnin, kush e kon se lemo diçka më shumë se emni apo. Këta e kanë dosh pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Ta kanë bërë thime të tëra në mijë e mijë kilometra veç për një hadith. Mos thosë për diçka më tepër apo. E sësa koleksionet e hadithve janë të botuara, e të përhapura, e të përkthyera, e të përmbledhura, e kështu me radhë, edhe nëse I thush një musliman, e ki këtë libër, shtrajt, vallaj, apëtë. Sa kushton për ty pejgamberi, sa salem, apëtë? Qikaqa? A qikaqa kushtona? E krej që ka pasë, dhe më honë se dashuria dhe I pejgamberit, sa salem, është jetë, nuk është luks. Këta në musliman, e sësim duhet të dalojmë, apëtë. Dashuria ndaj pejgamberit sallallahu alajhi wasallam është jetë që jetohet me të. Nuk është lokë që kur ki kohë ti e apo ti dashurinë që ti ke ndaj tij apo. Që kjo është dallimi mes neve edhe këtij grupit të tretë mesatar që kanë dëshmuar se si duhet pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Edhe rase konkrete që do të vinë vim. Mi po kur jemi tek sqarimi I këtyre grupeve të tregojmë se këta kanë qenë mesatar. Kur se kanë adhuru? Kur si ka thonë o Muhammed jep ndaj ka kur? Mi po për një hadith kanë dek. Që kjo është mesatare, me dash pejgamberin sallallahu aleyhi o sallem. Në kjo mbore hatë, kur, nëse kanë dëgju se dikush, pa e keqëpërdor, fene pejgamberit sallallahu aleyhi o sallem, ose për përhap dezinformata në lidhe me te, ose qka të qoftaj, ka kërku metodën edhe mënyrën, me ra mundësive ti, që dhe ajtë bëndi qka në lidhe me këtë qështja. Rase që kënë gjithë shumë të aftër. Sa ka një sëri që kanë kontribu për këtu metë shumë, mi për sjudit emni. Asë kanë pas një profesion, mi për kanë qenë, nështë pas Allahu Gjellë Vala, vendimtar, që të mbrot suneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Marëm shembuj, konkret, që më skupton dikur se, unë e kësha pasef me ndihmu pejgamberit, asëm kësha pasef me dashë, kësut, me mbrojt hadith në ti, po në zdi hadith, aftër. Na hapim rrugën e për një mundësi tjetër. Bukhariu është personalitet I gjithënjohur për gjithë neve, apo mos marr shembuj të tjerë, po të marr për dikon që e njohim, Imam Bukhariu rahimullah. Kur ka qenë I vogël, shumë I vogël, I ka vdek baba. Donë sa se ka pa babën e tij atë. Edhe është ka qenë I verbt Imam Bukhariu rahimullah. S'ka pa kurrgjë. Nona e ti e ka marë për siper në bikqyrën e imam Bukhariot, rahimullah. A I sukon imam kërë ka kapë në dhe vetë atërë. Sukon imam, u konë Muhammed e ka posam në veç. Kur që ma shumë? Nona e ti është mërzit shumë që djali së është I verë. Dhe shumë ka qajtë. Edhe ka bu doa që Allah u gjellë me jakëthu shikimin. Ska pasat arë intervenime kirurgjike, as plastike, as kurfara, as... I po... I kanë qenë durs ka qielli edhe Allahu xhallahu ala ja ka bën trajnimet më të suksesshme më shpejt se sa që do njerëz me I bëvë. Kur kam bo Buhariu 9 vjet, nona ti ka pa ëndër Ibrahimin alayhisalam. Nona Buhariu ka pa ëndër Ibrahimin alayhisalam. Edhe Ibrahimin alayhisalam I ka pyet nona ti pse po çon kaq tepër, thot nga se djalët e kom të verbt, e kanë frikë se nesër kur del me lut ose diçka bëhet talle për fëmijët në për rrugë. Atër I ka thonë Ibrahim Elsam shka të djallëhet se Allahu Gjellë Leule e ka këthy shikimin atër në ondër edhe ka këthy e trembur në gjumë nga kjo ondër a është e mundshme kër shkanë edhe shë Bukhariun Rahimullah është duke pa nonë ati dhe duke prejka pasaj kjo nonë që ka shfa kujdesi nonë ati kërshë adin dikur shë amë në nonës Bukharit të kërshë adin amë nonës qajena e ka për Bukharin apo qajena e ka për Bukharin edhe e ka marrë në qaf nona Imam Bukhariut e ka marrë në qaf edhe e ka qunë meke edhe e ka unë qëtu djallë jam kiminetet me mësua e une
punoj edhe çej ty apo keç ka ka. Baba çka ka lënë shikimi dhe çka ka nevojë, unë e shpenzoj për ty apo. Nona vetë ka kthyr i ka buk mongër se pa hongër buk Buhariu s'kish më mësu 200 mijë hadith apo. Kush e ka kthyr kët Buhari? Nona e tij, ni plakë shkreqet bua kjo skadita me shkruaj as me lezu apo. Dashuria ndaj pejgamberit sallallahu alajhi wasallam apo. Ky është një shembull. Es 10 shembuj tjerë që njerëz të kanë kuptuar se kanë diçka që duhet më bëu për këtë pejgamber apo. S'kan mundësi më sa ditën e tij. S'po kanë mundësi më bëu kët ose atë e kështu me radhë. S'paku e kanë shpreh, ka sonë thash fillim, nuk ka mundësi më umat doza e dashurisë ndaj pejgamberit diku në zemrën e tij. Gjasë kjo është sa që përjetohet. Mi po ka mundësi më u dëshmu. Ky është dëshmuat, nuk është një rrugë, thash edhe në fillim, është lloj-llojshme. Zgjidhë të sinë rrugë po e zgjidh për më dëshmu se ti e don pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. A ki më sjell Buhari 3 ti, sa është larg ke heqë aftë. Kush kish thon? Kush kish thon? A? Që në radhën e emrave të Buhariut, e të Muslimit, e të Ibn Majes, kokave të hatashme të hadithit përmendet në shqiptar aftë. Kush kish thon këtë punë aftë? Sheikh al-Albani rahimahullahu aftë. Në shqiptari Shkodrës që ik pe përsekutimit asaj kohë, ik në Siri aftë. Mirë po, dikush i ka nejtë gati, edhe sakrifica e ti e ban që sot, kjo, nësa për neve nuk është shumë e rëndësishme, mirë po përta që një hadith është madhështore. Me thonë të sot, transmiton e Budavudi, e Albani thotë se është sahi, kjo nuk e di që është përthirë shqipa. Me thonë se transmiton Ibn Majah, ose Tirmidhiu, e Albani thotë se është sahi, edhe u kry, e merë u metit gachem, se Albani ka unë së rësahi, kjo është punë e hatashme, Allah zhjepë. Kush kështon që një shqiptar, që s'ka ditë arabisht, as kur e s'ka ditë, del, edhe qohet pastaj, kjo me dëshmin e ulemave të kësaj kohë. Së është kjo spekulim, as nuk është ngritje për te masave. Dëshmi e ulemave të kësaj kohë. Thojnë se që 7 shekuj, u meti, nuk nje alim të hadithi si kurse Albani, apëtë. Në kërë kjo punë 70 dit, a 70 vjet, apë, në që 700 vjet shërbys i hadithin këtë formë, pastrus edhe kulus i hadithive si kurse ka në Albani, u meti s'mon men një herë. Si Albani Rahimullah, ka pëdik dhonë që vitin 99, apë. Kjo është pastaj Shejh Abdelkader Arnauti, pastaj Shejh Shuaib Arnauti, e kështë ulema të majtë hadith që kanë bu për këtu metë. Kryesoria thash, askush mos e nënçmon ato që ka mundësi me bëu. Sfokule të shprehin në formën që ai është se duhet me shpreh dashurinë ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Nëse i kthehemi ajeteve kuranore, e shohim se Allahu xhalla wala nuk na lejon që dashuria ndaj tij të jetë thash dashuri e luksit, as dashuri nafile. I pa Allahu xhalla na obligon që të jetë ky i dërguar i tij sallallahu alaihi wasallam më i dashur për ne se çdo sen që na e kemi. Nëse ndryshe do të jemi, atëherë thot Allahu xhalla wala, prit në prodënimin nga Allahu subhanahu wa taala. Thot Allahu azza wa jalla në surën At-Tauba, ajeti 24, kul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasuli wa jihadin fi sabilillah fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amri. Inna Allaha wallahu la yahdi al-qawm al-fasiqin. Allahu jalla wala thot thuaj, nëse baballarët e juaj ose djemt e juaj ose vëllezërit e juaj ose gratë e juaj e burrat e juaj ose familja e juaj komplet, fisi, kabila ose pasunia që keni fituar dhe pritni me fitu ose tregtia që keni frik apo fiton apo s'po fiton, don kjo e para ke fitu, e dyta e ki në investim. Kretë kjo përshjet, edhe para e dyta. Ose vendbanime që jeni duke banun të shtëpia, ose venjë, ose tukë, ku do koftë, është me e dashën të kjo, se Allahu, se i dërguar i ti, edhe se sakrifisa në rrugën Allahu Gjelle u Ala, fëtë rabbesu, atër pritne, se qka për i vjen përprej Allahu Gjelle u Ala, nga se Allahu nuk e uzon një popull që është përfilse dhe më katar. Kështë obligim, pas e thëtë Allahu Gjelle u Ala, en nebiju eula, bil mu'minin min anfusihim sun ahzab ayat 6 that Allahu jalla wa ala se i dërguari duhet të jetë më primar për besimtarët sa ata që kanë vetën e tyre atë. Çfarë kupton kjo? Se angazhimi i të mësuar ditën e tij duhet të jetë më primar
se çka do çfarë do të punë jote jote jam. Kjo fjalë të Allahut janë ato. Mësimi historisë së tij. Sa kanë të Mekë. Ku ka bëu hijrat në Taifa, në Medina, ku u shku? Sa që kena dogë ne bëkë e thjesht, por dil vetë njerëz në përshtëpi apo e din ku u shku pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Ata që thonë Muhammed Rasulullah. Ai thotë këtë më kon më primore për juve, sa çdo sen tjetër apo. Edhe ju popullor, duhet të jetë më primar me jamsu fëmijëve të juaj personalitetin e Muhamedit sasam se çdo personalitet që ai e din atë. Edhe tjetër ajet që Allahu xhalla wa thot kul sun Ali Imran ajeti 32 thot Allahu xhalla wa ala kul in kuntum tuhibbun Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allahu wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Thuaj nëse doni Allahun atëherë më pasoni mua. Nëse doni Allahun xhalla wa ala Me do është Allahun, është na fila, farza, harama, qka është? Farz është. Me do është Allahun gjellë e vala. E nëse dëni Allahun, pasan e pegamberin. Ajë që nuk e dënë pegamberin, a e pasan? Nuk e pasan. Andë kjo e jetë, nën kuptan. Epse qatës nuk është prej, nën kuptan se dashuria dhe Allahun gjellë e vala, nën kuptan dashurin dhe pegamberit sallallahu sallam. Pse? Nga se dashuria dhe Allahun nën kuptan pasimin e pegamberit. E pasimin në kuptat dashurin. Kjo është argumenti me këtë, aja që kemi obligim me edosh pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Edhe hadithet e shumë që kanë arë në këtë kuptim, fillimisht, hadithi Enesit, radiallahu anhu, që transmeton Buhariu dhe Muslimi, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nuk ka besuar askush për juve, për diri sa mos të jem une më i dashur të kaj, se sa prind e ti, fëmija ti dhe njerëzën për disi, që të taj më i dashur, dhe e dini se, Edhe në këtë rast ka ardhur Omeri, radiallahu anhu, ka thënë ja Rasulullah, ti du më shumë se këtë dhe këtë përveç se vetes. Ka thonë pejgamberi sa sem, jo ja Omer. Jo kështu atë. E ka kuptuar Omeri porosin e ka thonë ja Rasulullah, unë ti du më shumë se kretën se veten të më thonë. Më shumë ti du se që du veten. Çfarë nuk kupton kjo? Nuk kupton se më përpara, më kur vjen më kundërshtuese, A me i bo hizmet vetës tem, a ty me të bo hizmet, unë ty të bo hizmet. Që ke e vjen që shtu, shqip. Kur vjen puna, ku në ku me kalu, a për vetën tem, a për fejnë tone, për fejnë tone. Apë. Se ndyshe këtë dërshu, se ka kuptimi ndrysh, apë. Pas që shtu të apë. Kar një njëri të këpëgameri, së alësar me kalon, ja Rasul Allah, me të sa. Oj dirguar e Allah, të kur është dita gjykimit, apë. I ka thonë pejgamberi sa sërëm, ma dha e adet të leha, që ki bugati për teti? Dhe të vëllaj, ja Rasulullah, s'kun bugati shumë dhe qka pëtëm, illa enni u hibbu Allahe wa Rasule, veç unë e du Allahun shumë dhe pejgamberin e sa pëtëm. Që ta kun bugati për ditë në gjikimit të I ka thonë pejgamberi sa sërëm, entë ma men ahbëbët, ti e ma ata që i dëna pëtëm. E nesi që të zmonë këtë hadith thot, hadith ma gzim për neve, mas islamit, se që këtë hadith nuk ka pas, pëtëm. Ka thonë e nesi pasaj, edhe unë e du Allahun, e du pegamberin, e du Abu Bekr në Omerin, edhe pse s'kom punu si kërsa ata apëtën. Edhe na i dojmë kekta, edhe pse s'punim si kërsa ata. I po i dojmë e shpesum që Allahu gjellë leurat në bashkon s'bashku me ta, për shkak të dashuris, jo për shkak të veprave tona që i kemi na. Gjithashtu të thotë pegamberin s.a.s. tri gjera kush i ka, e ka shihuar në mbërsir në imanit. E para, që Allahu e dërguar tjenë të kaj, ma i dashur të kaj, se çdo sen tjetër këtë dynjë apëtën. Këta dy mi dash ma shumë se gjithë sen që e dënë në këtë dunja aftë. A dite që flasim për dashurin dhe pejgamberit së më stash janë të shumë ta. I përveqëm ilustrime që dalim të e që është nështë kërësore e fundit se si janë ato shenja që njëri din se e dënë pejgamberit në sa du të me dash të të aftë. I përveqëm shembi konkret nga Kurani, nga Hadithi edhe disa nga sahabet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Të flasësh për dashurin e sahabeve, për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam do të thotë t'ia çelësh vetëm një punë që sonë kryesat e gjalla ata. Çi ke bën? Me tregu dikush me vet, sa e kanë dash sahabët pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, kë i bën? Se ja ke çel vetëm një punë, një derë të përgjigjes, e cila nuk përfundon ndoshta edhe me përfundimin e jetës tonë apo. A që kanë dash pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. S'ka mundësi me përmend shembuj, sa do të përmendim, nuk vjen fundi kur. Nuk vjen fundi kur e asoj që ata kanë bërë për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Po që do shembë veç konkret, inshallah shpresoj të kalloj që ja kam qelluar me i zgjidh disa veç.
që zëvon si janë ma të mirët ose ma të qëllumët. I për jam përzjede ime individuale, në mes në ati grumblit madhë të shembëve të shumë që i kanon sahabët në dashurin ti që e kam pas, dashurin ty që e kam pas për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Thot Amr ibn Asi radiallahu anhu. Thot, s'ka pas njëri ma i dashën për mu, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. E asë ma i qmuar të kune se aja, pësat. Thot, vëllahi, kur s'ku mujt mungitu e këshyrë, sa e rekëshyrësha, ma shumë unë të gjemë e këshyrë, kur s'ku mungitu e këshyrë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Thot, edhe vëllahi, si ku të kështë me kërku, dikush për me e me më thonë, për shru ma që kësha është këtë mund zdi, se kom shiju hala mirën, pësat. Sahabe. Në si kur se me thonë ty, një ushim he që të ashtë i kur të krysh kalë zëma, pësat. Po qaq të ka kuj që je ke kry kejt, edhe ush vëllahi qaq ma kuj të që se di që shke apsa. Ka që ka ndash pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Nërsa, Zejd ibn Dethine, radiallahu anhu, e kanë zonë mushrik të Mekës. Edhe, ka qenë vendimi i Paris Mekës me ekzekutu, me vjerë, me varë. Edhe, mushrik kanë qenë, i për kanë respektu haremin atë. Ka thonë, zbën me vronë harem. E kanë qitë jashtë haremit me vronë. Edhe pas e kanë vendosë litarin, edhe ka arë ku ekzekutin me vra, i ka thonë Ebu Sufjani, o Zejd, a kështë pas qef që këtu tjetë Muhammed s.a.s. e ti tjesh rahat të shpia jote me grunë tonë e thmite tu? Sabe s'kanë rajt, s'kanë bo qefa ata. I ka thonë, vëllahi, jo me kone e këtu apën, po me kone e ti kutë që ashtë, veç një therë me prejkë ata, se kështë anë ru që ajmu prejkë me therën me kone shpete gruja me të thmite mija. Nëse prekë për jamë me një therë, e kjo përstënjet nëve, që kanë ndodhë, që ndodhë dhe që kapëta, se therët e ke mund, asë që ka s'kanë pa dëshinë më prekë për jamë një sasëllë, e lejmë më tepër. A të kërë ka po këtë dashuri, të pa shembol, të pa parë, në tokë, e Ebu Sufjani ka thonë, asë fjallet i njërë, mara i tu minë nasi ahaden, ju hibbu ahaden, ke ashabi Muhammedin Muhammeda. S'kun po kur, Ebu Sufjani s'kun njëri, i një fshatit vogël që s'ka dalë me pa njerëz. Ka shku në për Sirije, në për Jemene, ka që njëri i shetitis, ka hi të mbretin të njerës të mlajka, i ka pa gjithë shka e Busufjani. Thot, kur s'kun pa, dikom për njerëzve, me dash dikom për njerëzve, që i shpedojshin ashabt, shok të pegamberit, e shok të Muhammedit, të tërsukon musliman e Busufjani, që i shpedojshin Muhammedin, shok të Muhammedit, sallallahu alaihi sallam. Me një rast, luftën e Bedrit, luftë e Bedrit lazni, kur në ftyrë tokës, kur në ftyrë tokës, nuk janë bashku njerës ma me vlerë në një betesin Bedr aftë. Kur? Pse? Se në Bedr janë bashku zotnite muhajgjerve, Ebu Bekri edhe Omeri, zotnite Ensarve, Sad ibn Muadhi dhe Sad ibn Ubade, apo zotnite Helibetit, Hamza edhe Aliu, apo edhe zotnije i pegamberve Muhammedi s.a.s. Kësi grumbullimi s'ka pas kur, apëtën, si në bedrën. Kërësurja, pejgamberi sasëm i ka rëndit sahabët, apëtën. Edhe, ka qenë duke i rështu, rësht për t'jen t'gachin për betej. Edhe, një nga sahabët, e ka pasamin Sawan ibn Ghazija, radiallahu anhu, e ka pon një hap për para, apëtën. Edhe pejgamberi sasëm i ajim për barku. Thot, i atë dil, ja Sawan. Drejtau, hin mren atje. Atëri, thot, Sawan i radiallahu anhu, thot, ja Rasulullah, Allahu të ka dërgu rahmet e përdresi, e ti mahini mdhimti. E ka pasur në miskja tjetër Sawani. Atëri, pejgamberi sasëm e qëplen barkën e ti dhe i ka thonë, khudh haqqaka, ja Sawan. E ka shli barkën e ti, ka thonë, mërë hakun tonë, ja Sawan, se gabova. Që kjo është pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Atëherë Sawani radiallahu anhu bjen goj e përqaf pejgamberin sallallahu edhe fillon me puthat. Edhe i thot pejgamberin sallallahu Allahu të mëshiroft ja Sawan, ma hamalaka ala ma fa'al. Çka të ka shtyë me bu këtë që e bune? Këçi sa e ka ndarë atë. Jo këçi sa e ka ndarë. Thot Sawani radiallahu anhu kur e pyet pejgamberin se çka të shtyë me bu kështu, thot ja Rasulullah, ti e duke pas se çka po ndodh. O luftosh. Apo zdijet, një hap edhe des njëri, apo se pun luftë, pun deke. Edhe ka thonë, ja Rasulullah,
أردت أن أكون آخر أهدي بالدنيا أن يمس جلدي جلدك. كم داشت يا رسول الله تشرت يا فوندت أيمي أنك الدنيا تيات ما بريك الكورة أيمي الكورة تندابت. دان كرداتك الله جل وعلا من بيت مشكاية ديك ثم يمديك دوك يا بريك الكورة نت داشت تندابت صلى الله عليه وسلم. شكاية كان داشت صحابة تابت Saqë kanë qenë gatshëm thashë me sakrifiku këtë që kanë pas, i kanë dalë përpara në për lufta, e kanë marrë shigjeta, shtiza, i kanë qitë të fëmijët edhe pasurinë këtë që kanë pas, vetëm që ai mos preket me kurrë, sallallahu alaihi wasallam. Edhe rast tjetër, sa e kanë pas dërt ata pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Luftën në çlirimin e Mekës e bin para pejgamberit sallallahu alaihi wasallam Ebu Kuhafën. Ebu Kuhafë kush ka qenë? Baba i Ebu Bekrit radhiyallahu anhu. Edhe ka qenë plak i thinjër, ka qenë mocanik i Ebu Talibit. Miqës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe si në Ebu Kuhafën para pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se ka pranuar Islamin çetëre vona në Ebu Kuhafë. Kur e shef Ebu Bekrit subhanallahu babën e vet fillon me çajta. Edhe e pyet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam pse po çon? Po ti ja Rasulullah Se e shë Ebu Bekri, se pejgamberi ka mundësi më prek, se qyre Ebu Kuhafja, mosaniku i Ebu Talibit, miqjet vet, e përnej Islamin edhe pështoj, e miqjet vet dëshin shirk kapta. Nga kjo ndjen që mos më prek, pejgamberi sa sellem, apëtën, është prek Ebu Bekri, apëtën. Kënëse mos po ka mundësi më prek, pejgamberi sa pëse, që baba e përnej Islamin, e miqjet vet kushka i apëtën. Edhe ka thonë Ebu Bekri, radhiyallahu anhu, kallani, vallahi ya Rasulullah, kësha pas qef që në vend babës tem, Me kone Ebu Talibi tash e mund të knatë syne të e këshur ti, miqen tanë që është më knatë që mund të e këshur babën tema. Edhe këta kanë qenë gjeni me babën, me ndru, komplet. Kësha pas e fjarë Rasul Allah, që në këtë ven, këtë karik, ullën, me kone miqenit, që ti me veshtë atu me ndëgju, ka dhëtë la ilaha illallah Muhammadur, se mund të knatë zemra ty me miqen tanë, e jo më knatë me babën tema. Shemu të shumët që e kanë dashë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Ska ndosh as ndjenjat mja prej, kapëtën, as gjumën mja prish, as zonën mja shqetsu, kapëtën, as më slasën për mja kundërshtu urnën se fjallën e ti sallallahu alaihi sallam. Këta kanë qenë ashab të pejgamberit sallallahu alaihi sallam. Ata që e kanë rujt fejnë e ti, e kanë rujt sunet në ti, edhe kanë dëshmu gjithë sen që kanë pas për te, për Muhammedin sallallahu alaihi sallam, veç për një arsye, nga se ta e kanë ditë se krej që ka bunë ata për ta, kom jo paguaj që e ka dërgu, sub kur zhe heqa, veç për që të punë, kapëtën. Si gale. Sikur se dikush dhe kështë shemë shumë është i thjeshtë, skrasot me këta, po sa ma afru të koka, pëtër. A? Dikush që e këqyrë thminën e pasunikët madha, pëtër. A po? Edhe bën sabër në atë punë, edhe pësa i bën levizjet lastume, edhe kështu dhe kështu pëse, thë se i pagun baba i tiketa, pëtër. Edhe bën sabër, se ko gale, pëtër. Edhe pëse bëka thmiteve t'i len keshë, këtu e këqyrë ata, jo pëse e dën ato fartë. Vepse din se baba i ti, selen, a pa e pagu për këtë mund që e ka bo, pëtër. E që ka të klasën për pejgamberin, sa selen, pëtër, që i mësën pas, heç problem. Vepse kjo sërte mëndshme, veç kër e mëndon dikur se kush ka qena, edhe që ka bo aj, sallallahu, a se meriton që na, dë bojnë për të shumë, e mësën klasën për a që ka, dhe të marrin fund, se që ka je pa Allah ati që e dënë pejgamberin, sallallahu, a selen, pëtër. Andaj, sigur se e fillova dhe në fillim, Dashuria ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam nuk është diçka që përshkruhet. Nuk është diçka që përshkruhet, ajo përjetohet, edhe pastaj dëshmohet. Sot janë shenjat që na përmes tyre kemi mundësi me shpresën e dojmë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Mbi gjitha e para është pasimi i tij, apo me pasu, me ndjek pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, me pasu atë çdo fjalë, çdo vepër, çdo sjellje, çdo qëndrim, sikomi si ka vepruar edhe të mundohme që veprimim jeta jonë tjetë konform asoj që ajna kam su sallallahu alaihi sallam. E dyta, të shpeshtuarit duke përmenat, duke thonë Allahumme salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed. E pas asherin këtë ditë bekuar, si kurse ka qenë sot dita e gjuma, ka se në ka mësu pejgamberi sallallahu alaihi sallam që mas te i për të ta përmen ditë në gjuma. Pse më rathu ditë në gjuma më përmen asum të për? Ka shumë arsye. Ibn Qayyim al-Jauziyja rahimullah thot, mjafton njëra Tjetë arsye pse më përmend shumë ditën e gjumë. Ka thonë se dita e gjumës është dita më e mirë e javës. Apo edhe na me këtë ditë jena mbi vlerësuar ndaj gjithë umeteve, apo? Kush ta ka mundsuar ti kënd mbi vlerësim, apo?
Ha, kush ta ka mundsu ti këtë sevap ka shtë madhë këtë ditë me fitu? Muhammed e sasem, për kujtoj e pra apsa. Sa arë thurë, thotë Allahumme salli ala Muhammed, të kujtoj që ka ka bu aj që ti sot me falë gjimana. Apsa. Të kujtoj sallallahu alaihi sallam. Andaj, aj që e përmenë Muhammedin sallallahu alaihi sallam. Apsa. Sa në dëgjot emni ti, thotë Allahumme salli ala Muhammed, më zbomi këpraca, si kurse ka njerës janë këpraca, pritoj me levis buzët me thonë Allahumme salli ala Muhammed, kur përmenet emni ti, apsa. E një sahabi që ka thonë se, ja Rasulullah, tërë doan ti me kënë bo për ty, apsa. Duke përmenet ty, duke thonë Allahumme salli ala Muhammed, atër ka thonë përmërsëm, idhen, tuk fahemmek, wa ju gëferu dhembuk. Atëra, të mjafton kjo përmenja, me t'i largu brenga ty dhe dëshprimet, edhe piklime që ki, edhe më katës me t'i falë, apsa. Përmenja pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, wa ala ali Muhammed, apsa. Minimum i kësaj është me thonë, vëllazi sikur se ka ardhë, me thonë 10 herë në sabah edhe 10 herë në akşam çdo ditë. Kjo është minimumi minimumit. Ka 20 herë ditë spa ku bile me përmend Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. E kush shton, ja shton Allahu xhalla wala atij. Ti të shaj, nga se para se më dalë të tjetra, ai që do ndikon e përmend më shumë gjatë. Andaj pishenëve të dashurinë ndaj tij është në përmend pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Tjetra është përmallimi për të taku me te. Për të taku me te nga se dim se kina më taku me Muhammedin sallallahu aleyhi sallam. Tjetra është me mësu Kur'anin edhe me mësu hadithin. Është shenë se e dojmë atë. Nga sa ti e zbit Kur'ani. E shenja e parë mësimit Kur'anit është me mësu me lezu Kur'anin. Ajë që dënë me shprej se e dënë Muhammedin sallallahu aleyhi sallam mësën me lezu Kur'an. Mas pare që ke minimumi. Edhe mëson hadithet, pejgamberin përmesh. Së përthëm me konë ulemat më dajë, mirë për spaku, më mundu me dit 4 hadith në vevjuhet përmesh, për shambull. Spaku. Nga sa të jenë përmblirës, me dit se në shenë dëshuris, ndaj ti, i mësojmë këto hadithet në. E kur dhe me shtu, ka elhamna ku me shtu, e ka Riyadu Salihin, apo, pashta e ka libën inkurajimi dhe kërsnimi, e libra tja që kanë dalë të shumëta në lidhe me hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Tjetra është me i dasht ata që i ka dasht pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Me i dasht sahabët. Andaj ata që i urrejnë sahabët, ata rënë që i dojnë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ta ngënjështar, s'ka mundësi. Nga sa ata nuk e kanë urrejt sahabët, vallahi ju betojmë në Allahun e madh. Vepse e urrejnë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Mi po s'kan pas guxim me shprej qartas. Edhe guxim shumë se e urrejnë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, atë nuk kanë si sahabët vaptë. Çka kanë ata me sahabe? Çka ju ka bëu aty në Abu Bekri që urrin? Kur gjë e çaptën? Ose Ebu Hurera, ose Enes, ose ata ata. Kur gjë e çaptën? Jo pse ka sikur se ka thonë Ebu Hatim Ar-Razi rahimullah, ka thonë kanë dëshiru me e shpall të pavlefsh me dëshmin, andaj i kanë akuzu dëshmitar ata. Kan dosh me e shpall të pavlefsh me kanë dëshmin, Kur'anin e Sunetin. E atër s'kan guxuf me prekën dëshmi, së është e shenjtë, e pa prekshme, i kan prekë dëshmitartë, apë. Këta po rrenë dëshmitartë, e dëshmija, po tash duhet me lip dëshmitartë tjerë, se që këtë dëshmi, me qëta dëshmitartë në guvinë, apë. Qëta ka dhash për sahabëve, apë? Na i dojmë sahabët, edhe i dojmë ata që i dojmë sahabët, apë. Edhe i urejmë ata që i urejmë sahabët, apë. Jo pse na kanë bu diçka, kur gjëj, apë? Vepse i urejmë ata që i dojmë, apë. Edhe shenjtë tjetër e dashurisë ndaj pejgamberit sa sërmë është, mi urrejt ata që e urrejt pejgamberin sasem. Kush do kofsh ata apëtan? Si dojmë? Nuk i dojmë. Pse? Pse nuk e kanë dashë ata që ne e dojmë apëtan. Muhammedin sallallahu aleyhi sallam. Tjetër dëshmi është mos lakmien këtë dunja apëtan. Aje që e dojmë pejgamberin sasem nuk lakmon këtë dunja apëtan. Pse? Nga se din që është ka hetu aja apëtan. Aje ka pas mundësi që pa u lodhë o vlazni apëtan. I ka arë gjibili, i ka thonë, Allahu po të qënë selamet po të vytë, a po të në që të kodra dukat me t'i bokreta për. Ka thënë, ja, për. Ka arë gjibili, i ka thonë, Allahu po t'jep me zgjidh, a po të me konë, melikën rësula, a po abdën rësula, a po të me konë mrat e i dërgum, a po rabë e i dërgum, ka thonë, rabë e i dërgum, a për. Ka pas mundësi, Allah ja ka jep, se ka dashtë, a për. Andaj, mos lakmia ndaj kësaj dynje, është shajda e dashurisë së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe fundit shaja, këtu shaja, se s'lan veti ka çka më thon për këtë punë apo. E po spaku si një si matë se që na me matë
po i kalojmë kështu si shpejt për shkak të kohës, edhe fundit është peshana të dashurisë së pejgamberit sallallahu alajhi wasallam është tërheqja e vërejtjes, edhe lufta ndaj çdo dukurie që e cënon, edhe e kërcënon sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Të bidateve të ndryshme, e të devijimeve të ndryshme, qofshin ato në besim, nga besimit të ndryshme, qofshin ato kudo kuoft ato besimtari i lufton me metodat e urta, me metodat e pranuara sheretike, me metodat që sillin dobi, jo që shkaktojnë dëm më tepër. Me këto metoda ai e lufton çdo deformim, çdo devijim që ka ardh nga njerëz që s'e kanë njohur sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe për fund shpëlimi aty që e duan pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Ne pam obligimi shenjat edhe në fund shpëlimeve. Ai që don pejgamberin sallallahu alaihi wasallam ka shpëlimin në dunja edhe në ahiret. Ka shpëlimin në dunja edhe në ahiret. Në dunja çfarë shpëlimeve? Janë aq të shumta, saqë nuk ka mundësi me përmend thash me të vërtetë. Me një gjëra si kjo. E përmend veç një, veç një shpëlim. Cili është ai? Thot Allahu azza wajal, në hadithin kutsi. Hadithin kutsi është ai fjalë që e ka përcjellë pejgamberi nga Zoti, po që nuk është Kur'an, shkurtimisht. Thot Allahu azza wajal, "Men adha li waliyan faqad adhantuhu bil harb." Ai që manguc mikun tan, unë i kum shpall luftat i jap. Mikun e Zotit kush e prek, Allahu ka shpall luftat i jap. E kujtë Allah i shpallë luft, kush ka mundësi me fitu? Vëllai, ushtrinë e dunjas mi Allah se është i humbre, në start, ale apë e njësë luft, apë. Kush e miku i Allah, ta zogjel? Thotë Allah vetë, apë. Nuk marë është afru robi mua me diqka ma të dashën të kune, se sa farzët, apë. Kush si kam su farzët ty? Pegamberi sa selem, apë. Ande me pasimin e sunetit ti, me dashurinë dhe ti, i kryin farzët. Edhe ngritit në shkallën që Allah me të pas të i huali, evlija. Evlija së janë ata që i rrinë në për male, ose në për teqe. Evlija janë ata që vinë në gjami, që ta janë evlija. Që ta janë evlija të Allahu të azogjel? Ata që vinë me ngulli gjerata, që ta janë evlija? E ose kërës është e prapë në popull, kërës të është diçka, ku e diu nësë jem evlija? Evlija së dinë gajpin, nuk e dinë pa njërë. Evlija të ata që e njekin pejgamberin sa salem, që ta janë? E mërëtën shkallën e valijut, e vlios me koni i dashën dhe mikë Allahot Azogjel, pas ta i vazhdanë, thëtë Allahot Azogjel, robja mu afru mu me na file, me sunete. Hatta i dhe ahbëbtu, dhe sa unë e dua. E kur e du? Kur e dua një rab, që ka banë Allahot Azogjel, kur e dhe një rab? Allahot kur e dhe një rab, krejt kosmosë e levizë, të se mërë vesh, të nuk e mërë vesh, mi po krejt bukfalesh, krejt ndryshan, kur ty dhe Allahot Azogjel atë. Thotë Allahu subhanahu wa taala, domthonë në surën Maryam. Thotë Allahu azza wajal, "Innal ladhina amanu wa 'amilu s-salihati sayaj'alu lahum ar-rahmanu wudda." Ata që kanë besuar, edhe kanë bërë vepra të mira, Allahu ka më dhënë dashuri prej tij për ta. Buhariu kët ajat e ka përmend para një hadithi që flet për vlerën kur të dhënë Allahu dikon atë. Thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, idha e habba Allahu mra'an, kur Allahu do njëri nada Jibrilin, e thirr Jibrilin atë. Apo vlis me lëviz kosmosit, don Jibrili për ty po vjen para Allahut azza xalla. Jibrili meleku më i madh. Kreza më madhështore që ka fal Allahu xhella Allahu Jibrili atë. Ai po lëviz pe vënë ti se Allahu po të kenë njëri atë. E pom që Allahu po të kenë njëri apo. Atë kur Allahu do njëri nada Jibril. E thret Gjibril, edhe i thot, o Gjibril, inni u hibbu fulanen fe e hibbe, une e du filanin edhe te duje. Allah i mjafton, veç emë me ta përmenë Allahu Gjelle Vala, ju aja shtuj qëse une e du, veç më thonë se filani, është për ty mjaft në dera, që Allahu kriju si gjithësit me të përmenë ty, ti halon dunjaje, halon se shku atje, të konë dunjaje o kja. Atëre Gjibril thot, edhe në ozot e du, atër këthe Gjibril i ka, banorët e qiellit, sa ka atje në qiell banor, 7 palë qiell, që si adin skajnë, atëmi kreza që adhune Allah në gjellë, në qiell pas Allah azo gjellë, thret Gjibrili, ja ehle sema, o banorët e qiellit, inna Allah ju hibbu fulanen fe hibbu, Allahu pëdejke filanin, duen edhe ju atë filan, edhe ketë banorët e qiellit e duen e të njëri, o ju da u lehu kabulu fil ard, edhe i vendoset pranimin to, e dojnë njerës, e respektojnë, e nguen, e kësë më radhë.
Kër Allah e donë dikon ato. Apo leves ka krejt? Kemi aftan ato. Mos të për punë hadithit. Fe idha ahbab të kurën e du, prej saj, kun të sem'ahu ledhi jesma u bihi. Bona ndëgjimi ti që e ndëgjën. Qëka në kupton kja? Ka të so komendit të ulemave, një pat, nërsa, më të prafër për e cilë, ku më pëndë që kanë thonë, jam mundësoj që mos më nëgju me këta vesh kur që pas asaj që ka unë e dua. Snin keqaj. As haram, ka erë është mes në haram e të snin. Valla së jom të një, apër. Allahu gjellë e mundësoj që rëtavë. Vë besë arahu le dhjubë së rubi, bona shikimi ti, që shë për mes me i apër. Shë për mes ditë se Allahu gjellë e ola, shë harin, shë halalin, shë mirin, apër. Bëhem dorë ati, bëhem këmbë ati, e kështu mos e kërsoj hadithin një orë. Edhe në fund ka thënë Allahu xhalla wala, nëse më lut i përgjigjna ata. Nëse më lut i përgjigjna, edhe nëse kërkon mbrojtje, unë e mbroj ata. Çi kjo është në dunjë ata. Apo do më shumë se çikaç? S'ka nevojë më shumë se çikaç. Nëse në ahiret, në ahiret me këtë përfundojmë edhe më shpak, po kryjmë edhe. Nëse në ahiret ata që të pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, çka kanë? Çka po të më shumë? Çka po të më shumë? A se kur të nisin me u shpalos umetet për Allahu xhalla wa ala, me dal pejgamberi me umetet e tina, e pejgamberi me umetet e tina, apo edhe me lajke duke prit këtë shfaqje të umeteve për Allahu xhalla wa ala, me i thënë me lajkeve, këta që po vinë janë umete e tafë. E ti janë mesin e ty në. Apo të më shumë si ka që në herat? Ti me konë mesin e ty që edhe pejgambert ka me lajku me konë atë mes aftë. Me konë nga umeti ti, umeti më i vlefshëm. Krasë saj, dyrt e gjenet janë bylluna. Janë bylluna. Edhe pse pejgambert e ka meritu me një gjenet, e njerës të mirë e ka meritu. Kush është i pari që e qelë dirë në gjenetit? Pejgamberi sa salem. Shkan, thotë Muhammed e asëm, shkajt e këdira gjenetit, edhe të rëkas edhe më thotë me lejku që e ka kujdesarin e dirës. I thotë, men, kush është? I thëmë Muhammedi, i thot, jam munu që mësë me aqilë, asë kujtë para teje. Atërë do të kemë i pari që do t'hi unë në gjenet, edhe unë me t'jem pas me japta. Ti i pari që kemi në gjenet, apta. Nëse e dënë, pejgamberi, edhe një e ka të apta. Ndirë i ahiret, ndirë halon ahiret, thot pejgamberi, sëmë likullin në bin, haud. Gjdo pejgamber, e ko ka një haud, ka një lësi bazeni, liqeni, që do të vjenë aty me pi umeti ati pejgamberi, si shenjë, e pasimit edhe ndjekës ati umetit për këtë pejgamber ata. Thot për e mësëm, e haudia më është maj madhi, nëse më shumë të umet ka, edhe ujë ati haudi, ati veni, thot për e mësëm është maj barë se sa qumështi, edhe maj e mbëllë sa mjalta. Kushpin për ti, la jadhë me u badehu e beda, nuk e shtot më kur, ata. Një gërqon për asaj, më hup e tja, nuk e shtosh më për kur gjeqa, ata. Nëse e dënë pejgamberin sa salem, ata, kemi vi prej aty të thonë, jo veç i kash, ajko me tjep nga dorat i ndershme, që pasu si jenë pija, thonë. Ajdo të jep me pi gjithë kujtë, thonë. Edhe duke arë njerës me pi të kjo haud, thotë pejgamë se për njerë me lojke, atje, në fillim të haudit, do njerës i lojnë me hija, thonë. I thonë, umë me ti jam, thotë pejgamë se inë në kela të dri, ma dhe ahdë dhu badek. Ti nuk e din që ka kanë, prishë të amas të jep, thonë. Ti se din, thonë. Që kanë dëvju e të amas të jep, thonë. Nën këta, së janë pej të uva. Pire veç ta që e kanë dasht, edhe ata që dhe të e kanë pasu uva. Edhe të shumë të apëtën, thash, mi aftën aja që mi aftën për vdire të shumë ta në ahiret që thash dhe të jemi prej umetit ma të respektum edhe ma ndërum edhe për hirë të dashmin të që i kemi pasë dhe pasimit të ti do të në banë Allahu Gjelle Walla dëshmitar mbrajtës të pejgamberve tjerë kundër umetive të tyjnë apta. E kuptut këtë fundit? Allahu Gjelle do në banë neve dëshmitar mbrajtës të pejgamberve tjerë kundër umetive të pejgamberve. Do të vjen Nuhi a.s. edhe popli Nuhi për Allahu të Gjelle. Adithin Bukhari është apta. Unë e përmeni kuptimisht për me kuptua. Edhe i thëtë Allahu të Gjelle. Poblit Nuhit, a ju ka arë, i thot Nuhit, o Nuh, a e ke kumtu ato që e të kumë thonë me uqë këtujnë, thot, po, Zot. I këthejt Allahu, a zhe kujna poblit Nuhit, dhe i thot, o poblit Nuhit, a ju ka kumtu juve Nuhi, alehi salam, ato që ka i kumë thonë atina, thot, njo, Zot, së në ka arë, rajnë. I thot Allahu, Gjellal, Allah i din krejt,
i kthejt Allahu Nuhit, thot, a ki dëshmitar ti që e ke kry obligimin? Thot, po, zot, kam dëshmitar. Kush është? Umeti Muhammedin s.a.s. Na besojmë që është, na kena me dëshmu si, po, Allah, na besojmë që kjo e ka qunë vena. Na jene dëshmitar të pejgamberve, për mbrojt në tyne, kundër umetit që të të rajnë për ta ditë në gjykimit. Me shke e kanit këtë blirëti? Me pasime dhe me dashurinë e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Andaj vlerat e dashurisë së tij thash janë shumëta, të panumërta. Mirë po, për fund po them se dashuria ndaj tij nuk ka skaj. Është deti pa fund. Është liçi ose oqean pa brigje apo. Pse? Se nuk shtirët kur. Sa e ka dosh Abu Bekri, kalon ball me dosh edhe Umeri atë. E sa e ka dosh Umeri, kalon ball me dosh Osmani kështu me radhë. Çdo kush është prej mënyrën e vet apo. I po ta shprehim se e dojmë pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, jo me pretendime të gojës, mirë po me dëshmi sinqerta të vërteta, që t'i gëzojmë këtë privilegje në dunia dhe në ahiret, se e dojmë na pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Të mërzitemi për mërzinë e tij, të gëzohemi për gëzimin e tij, të gëzohemi për lulëzimin e fesë të tij, edhe të mërzitemi për moslulëzimin ose devijimin e fesë e kësaj më radhë. Për mes pikave që i cekëm, të mundojmë që këto ta shprehim dashurinë e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Edhe në fund të bojmë ata që e përhapim sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, e bëjmë që ky pejgamber të jetë mostër e çdo shtëpie të muslimanëve në vendin tonë. Të prezantohet pejgamberi sa më shumë sikur se duhet, e jo që urdhojnë të tjerë me prezantu këto afër. Ta tregojnë se është i dëmshëm për rrethin, edhe ata që e pasojnë janë të dëmshëm për rrethin ku do gjenden, na me veprat tona vazi, me sjelljet tona, me mençurinë tonë, me pjekurinë tonë, të dëshmojmë se kush ka qenë Muhamedi sallallahu alajhi wasallam. Vetëm këtë mënyrë kemi mundësi me mbrojt, me përhap fenë e tij, edhe me shpresën e adonë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Çdo keq përdorim, çdo veprim i ngutshëm, i pamatur, i cili çon në dëmtimin e fesë Allahu xhalla wa ala, është dëmtim edhe i imazhit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dëmtohet edhe imazhi i tij tek njerëzit. Në radhë ai nuk dëmtohet, në po çka ti bosh sebeb që ti mos më dosh pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Andaj ta dojmë na në vetën tonë edhe të bëmë shkak që tjerë të adhojnë pejgamberin sërëllasëm nga se i ka dasht edhe tokë edhe qëllit. Andaj kanë kanë me dasht edhe duhet të adhojnë. Allah në mundësof që të adhojnë në Muhammedin që shduhet, edhe në mundësof që tjetojmë ashtu sikur se ka jetuaj, sikur se ka kërkuaj për neve, edhe lusëm Allah në gjellat që të nëgëzën me privilegjit e dashurizën e ti në dunja, edhe me privilegjit e dashurizën e ti edhe në ahiret, edhe në bashkofës bashkë me te, në mundësoft Allahu Gjella me pa ftyrën e ti të ndryshme, të pejgamberi sa salem, e zbashkë me pejgamberi sa të shikoj me ftyrën e ndryshme të Allahu të Azza wa Jall, edhe të na vendosë në gjenetën e ti, o sallallahu ala Muhammedin wa al-alihi wa sahbihi wa sallam, e dhe stimin të gjithë.